vetëm hoxha nuk është i mjaftueshëm për ta ndryshuar gjendjen e shoqërisë. Vetëm ai i cili flet para njerëzve për fenë e Allahut subhanahu wa taala nuk është i mjaftueshëm për ta ndryshuar gjendjen e shoqërisë. Dhe prezenca e tij nuk i amneston të tjerët. Prezenca e tij nuk i amneston të tjerët. Ai si ligjërues detyra e tij është që ta përgatit ligjëratën dhe ta prezantoj ashtu siç din se është më së miri. Mirë po ata që dëgjojnë, ata që janë xhamat, detyra e tyre është që të sjellin njerëz të rinj në mexhlis. Detyra e tyre është që ta përhapin fjalën dhe ligjëratat e hoxhallarëve pra. Kjo është detyra e tyre, nuk mundet hoxha krejt t'i bëj. Nuk mundet hoxha t'i bëj të gjitha. Dhe hoxha nuk është amnesti për të tjerët pra, nuk i amneston të tjerët nga përgjegjësia. Sepse shumë prej njerëzve mendojnë se pasi që ka me një vend, u kry puna. Çdo gjë që ka të bëjë me fenë Allahut subhanahu wa taala, leja hoxhës e kështu me radhë. S'është e vërtetë. Pse për çështjet e dunjas nuk ja lëm gjitha vetëm njerit, po secili mundohet me aq sa ka mundësi për ta përmirësuar gjendjen e dunjas së tij pra. Andaj edhe për çështjet e fesë nuk është e vërtetë se mjafton vetëm hoxha. Hoxha i ka disa gjëra të cilat nuk janë kompetent të tjerët. Vjen puna për shembull për përgjigje, vendosjen e disa qëndrimeve, apo sjelljen e vendimeve fetare në lidhje me një realitet që është në atë vend. Në këtë rast nuk mund secili t'i jep pra fetva ose ta sjell vendimin. Mirë po, për t'i urdhëruar njerëzit që t'i lënë mëkatet, vetëm hoxha duhet ta bëj këtë punë. Për t'i thirrë njerëzit në namaz, në xhamia, vetëm hoxha duhet ta bëj këtë punë. Jo, nuk është e vërtetë. Dhe nuk kanë ngelur në këtë gjendje të keqe muslimanët sa i përket fesë Allahut subhanahu wa taala, vetëm se atëherë kur menduan kështu, kur menduan se vetëm ai i cili është imam apo ligjeron apo flet duhet t'i bëjë të gjitha punët. Në kohën e pejgamberit alayhis salam vetëm pejgamberi alayhis salam ka fol dhe ka ligjeru dhe u ka sqaruar njerëzve fenë. Mirë po, ai ja kanë lënë sahabët krejt punët pejgamberit alayhis salam? Jo. Ebu Bekri sa e pranoi islamin, me njëherë i solli 5 shok prej shokëve të tij dhe u bëri thirrje. Uthmani radiallahu anhu një ushtri të tërë përgatiti me pasurinë e tij. Nuk tha, o pejgamberi Allahut, kjo detyra jote, ne do të rrim kokë shpinës. Nuk mundet ngritet feja Allahut subhanahu wa taala vetëm me disa persona. Padyshim që të mobilizohet e tërë shoqëria dhe të ngriten këmbë të gjithë muslimanët me aq sa ka mundësi, me aq sa kanë mundësi. Dhe çdo njeri prej nesh e din se sa ka mundësi ai, qoftë në aspektin financiar, qoftë në aspektin e oratorisë, pra me fjalë, qoftë në aspektin e shpërndarjes së fletushkave, apo në sferën e internetit për hapjes së fjalës së Allahut subhanahu wa taala, secili prej nesh e din se sa ka kohë dhe sa ka mundësi ta bëjë një gjë të tillë. Dhe çështja nuk është e lehtë. Çështja është e rrezikshme. Nëse besimtarët nuk mobilizohen për ta luftuar të keqen dhe për ta përhapur të mirën duke bashkëpunuar me njëri tjetrin, atëherë Allahu subhanahu wa taala do ta sjellë dënimin. Thot Allahu i lartësuar në lidhje me popujt që kanë qenë para nesh, gjithsesi Benu Israilet. Thot për ta Allahu i lartësuar: Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Janë mallkuar Benu Israilet, ata që bën kufër prej Benu Israilve, me fjalët e Davudit a.s. dhe Isaut a.s. Pra, i ka mallkuar Davudi a.s. dhe Isau a.s. dhe i ka mallkuar Allahu subhanahu wa taala. Çka është sebepi i këtij mallkimi? Dhalike bima asaw wa kanu ya'tadun. E kjo është për shkak se ata bënin mëkate dhe i tejkalonin kufit. E cilët ishin ato mëkate? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluh. Nuk e ndalonin njëri tjetrin prej gabimeve që i bënin. Lebi'sa ma kanu yaf'alun,
e sa vepër të keqe e bënin ata. Pra Allahu subhanahu wa taala po thot se sebeb i mallkimit të Benu Israilve në përmjet gjuhës së Davudit a.s. dhe Isaut a.s. ishte se ata e lan çështjen e bashkëpunimit me njëri tjetrin në vepra të mira. Nuk e ndaluan njëri tjetrin prej mëkateve që ata i bënin. Nuk e ndaluan njëri tjetrin prej mëkateve që ata i bënin, dhe kjo ishte sebepi i mallkimit të tyre. Nuk po thot Allah subhanahu wa taala u mallkuan sepse gabonin. Jo, po sepse nuk e ndalonin njëri tjetrin prej gabimeve që ata i bënin. Dhe në këtë rast, siç përmenden në ajete tjera dhe siç e tregon pejgamberi alayhis salam në për hadithe, Benu Israilet u ndanë në 3 grupe. Një grup prej tyre i bënin mëkatet. Një grup prej tyre i shihnin këta duke bërë disa mëkate, duke i lënë disa urdhra dhe i këshillonin ata. Dhe grupi i tretë nuk i bënin gabimet që i bënin këta, mirë po ashtu nuk i këshillonin. Dhe ju thonin këtyre dytve, pse i këshilloni këta njerëz? Mos humni kohë me këta se s'ka hajër prej tyre. Pse jeni duke i këshilluar këta njerëz? Dhe kur erdhi dënimi i Allahut subhanahu wa taala mbi ta, u dënuan edhe grupi që i bënin gabimet, po edhe grupi i cili nuk ndalonin prej gabimeve. Dhe shpëtoi prej dënimit vetëm ai grup i cili urdhëronte në të mirë dhe ndalonte nga e keqja.